Të doja mendimin e gjithë kalonin tek inserti i aksidentit me motor në zonën e Suksit për të kuptuar se si fati buzqesh një herë një prej pasagjerëve. Ata të dy shtrihen rrugë, përplasen fort nga pas nga një mjet dhe vazhdojnë ecja e mjeteve të tjera. Ndërsa kërkojnë ndihmë me dorë, janë ende gjallë. Një furgon i mallrave kalon mbi trupin e të ndjerit tashmë, por në ato pak sekonda ishte i gjallë. Pamjet rënda ju kërkojnë ndjes, por është për të kuptuar se sa pak vlerë ka jeta nëse nuk tregohemi të kujdesshëm në ato momente, qoftë nxitimi, qoftë sinjalit, qoftë ndriçimit. Okej, aty është e vërtet, rruga nuk ka ndriçim. Por rrugët e Shqipërisë kanë probleme pafund. Janë më të mira se ç'ishin. Do duhet të ishin shumë më të mira se ç'janë, por jeta nuk madhet as me qeverin, as me nxitimin, si një dhuratë e Zotit. Kërkon të trajtohet me përgjegjshmëri. Le ta ndjekim këto pamje. Edila kishte një bilanc tragjik edhe jashtë kryeqytetit për sa i përket aksidenteve me jetë të humbura. Në pak sekonda, një rrugë urbane në Suks është kthyer në një skenë të tmeshme përplasje mes motorrit dhe një mjeti. E sikur të mos mjaftonte kjo, fati që shpëtoi herën e parë pasagjerët e motorçikletës i braktisi në pak sekonda. Në videon e siguruar nga Fact Check, shihet momenti i përplasjes së motorrit nga një makinë teksa ata dy udhëtarët e motorrit futen nga një rrugë dytësore në rrugën kryesore. Data shënon 2 prill 2023, ora 20:32. Nga pas një automjeti godet me shpejtësi dhe në rast se do të kishte frenuar, kjo skenë rënd dhe përplasjes do të kishte ndodhur. Dy pasagjerët përfundojnë në krahët e rrugës, por pasagjeri motorrit është jo vetëm i lënduar dhe në pamundësi për të lëvizur, por edhe i pafat. Teksa mjeti që ka para në rrugë shoferin e motorrit ndalon, e kundërta ndodh me një furgon që ka të shtrirë në rrugë pasagjerin e motorrit. Nuk frenon, as nuk e sheh, i kalon sipër duke i marrë jetën. Tani, jo si jurist, po ju pyes si drejtues mjeti. Unë nuk shikoj tek drejtuesi i furgonit, përveç se ai u largua, nuk shikoj se ka kryer ndonjë krim. Sepse rruga aty nuk ka patur as ndryshim, nuk e di si ka qenë dhe koha me shi apo pa shi. Jo, pa shi ka qenë. Pa shi, por në atë mund të ketë qenë i lodhur, i stresuar e tjera e tjera dhe nuk e ka, se e thash pak më parë, askush nuk e dëshiron të bëjë këto penale. E quani nxitim, pabërgjegjësi, mungesë sinjalistike apo fatikisht. Për mua janë mungesë sinjalistike, mungesa sinjalistike. Tabelat janë. Tabelat janë, po mungesa se nisi kur flas për ndryqimin. Ndryqimi është shumë i rëndësishëm për këtu. Më kam pas disa raste për mos të kthye, edhe për shkak të ndryqimit kanë humbur jetën në zona, në fshatra, në zona duke u tur me motore, ka goditur makina, nuk e ka parë. Okay. Pra janë aksidente që askush nuk i dëshiron. Është një gjë që është pa diskutueshme që të flasim, që të fajtojmë, të bëjmë fajtor dikë. Absolutisht jo. Okej, okay, ndryqimi është i rëndësishëm, Shqipëria ende nuk është një vënd me standardet bashkimit Europian, qofte nga siguria rrugore, shpesher nga i fikin dritat edhe në për qytete. Dhe argumentin, të bëjnë një ndërryrje të vogë, se është e shtrenjtë. Gjithsesi, mundi kursejmë energjinë elektrike, pos mund të kryojmë një jetë njeriu, si që humbi fatkesisht në këtë moment. Në rraset të tila, për një ndërryrje të vogë, një rraset të tila është që duhet pa tjetër kur ngrihet, duhet penalizohet edhe drejtoria, ose mësa kush i ka në ngarkim ato rrugë, bashkia, qarku, ose dhe drejtoria përgjithshme rrugës, sepse janë... Procesi gjyqësor ka kosto, e kanë se kanë kulturët.